Skandali radhës je kënaqur, pas daljes së Kiarës publikohet biseda e Oltës me produksionin në dhomën e rëfimit. Jo pak e është aluduar nga ndjekësit për favorizim të Olta Gixharit nga produksioni brenda shtëpisë VIP. Kjo pasi aktoria nuk është penalizuar për thyerjet e rregullave që ka bërë disa herë e më pas kanë qarkulluar fjalë se ajo ka patur ndikim në eliminimet e banorve. Një gjë e tillë ndodhi me Efin dhe me sa duket ka ndodhur edhe me Kiarën. Pak më parë në rrjetet sociale ka qarkulluar një video ku padashur produksioni ka hapur audion e dhomës së rrëfimit që ndodhej Olta, ndërsa pamja po shfaqte vajzat në dhomën e rrëfimit. Në audio dëgjohet dikush nga produksioni teksa e pyet Oltën pas reagimit të Kiarës nëse është e kënaqur. Kujtojmë se sa i përket Efit, Olta e kishte shprehur disa herë në përshtëpi se do të donte që ajo të eliminohej në mënyrë që loja e Luizit të dobësohej. Dhe kështu ndodhi, Dea nxori në nominim Luizin, Kiarën dhe Efin, duke u larguar kjo e fundit edhe pse shumica e publiku dëshironin largimin e Kiarës.